nderuari drejtari i drejtorisë për kulturë, rini dhe sport, zoti Mirgat Kala. E nderuara drejtori e kulturës, rini dhe sportit përfaqësues nga komuna e Ferizajt. Të nderuar të pranëshëm nga Kfori Amerikan. Të nderuar të pranëshëm dhe ju përfaqësues të kulturës dhe sportit në komunën e Vitis, po ashtu figura të rëndësishme të jetës kulturore dhe sportive, të nderuar pranëshëm, zonja dhe zotri, mirë se keni ardhur në evenimentin kulturor Zgjedhja e Artistit të Vitit dhe Sportistit 2019. Dhe pa humbur kohë, me këtë rast jap fjalën drejtorit të drejtorisë, zotri Mirgat Kala, të marr një fjalë rasti. Nderuar mysafirë, artistë sportistë të komunës së Vitis, kam knasinë e veçantë që tani në emër të drejtorisë për kulturë, rini dhe sport të dal para jush dhe të prezantoj disa nga të arriturat që drejtoria për kulturë, rini dhe sport ka shënuar gjatë vitit 2019. Drejtoria për kulturë, rini dhe sport me qëllim të promovimit të vlerave të mirëfillta kulturore dhe sportive në komunën e Vitis, edhe gjatë vitit 2019 ka qenë angazhuar në drejtim të organizimit të manifestimeve të ndryshme, kulturore dhe sportive. Brenda komunës, si edhe krijimin e kushtëve për artistë dhe sportistë të komunës së Vitis, për një përfaqësim më dinjitoz në vend dhe në arenën ndërkombëtare. Kemi mbështetur financiarisht të gjitha klubet sportive, me subvencione si edhe me shërbime dhe mundra. Kemi mbështetur dhe përkrahur të gjitha nismat dhe grupet kulturore në vitin 2019 dhe jo rastësisht ka qenë viti kulturës, viti që e lam pas. Kemi përkrahur dhe i kemi fuqizuar organizatat rinore. Shili i veprimit rinor lokal ka bërë një punë të jashtëzakonshme. Kemi mbështetur financiarisht organizatat të shoqërisë civile. Komuna e Vitis, Drejtoria për Kulturë, Rini dhe Sport, në bashkëpunim me Ministrin për Kulturë, Rini dhe Sport dhe Komisionin Evropian kanë bërë investime kapitale në infrastrukturën sportive, në ndërtimin e stadiumit të Vitis, Pozhëronit, në stadiumin Ndems në Sotëvin, ndërtimin e palestrës sportive në Drovesh, si dhe renovimin e shtëpisë kulturës. Nga Bashkimi Evropian jemi përfitues të fondeve për bashkëfinancim së bashku me organizatën kulturore CHVB për ndërtimin e muzeut komunal, në krye me Alban Morinën. Krahas kësaj, me qëllim të promovimit të vlerave kulturore, ansamblet e komunës së Vitis, përveç prezentimit të suksesshëm në nivel komunal, me paraqitjen e tyre në festivale të ndryshme brenda dhe jashtë, saj, kanë dhënë një kontribut të çmuar për kulturën dhe sportin e cila renditet në nivel të lartë vendor. Disa nga ngjarjet që kalojnë edhe kufit e niveli komunal, aktivitetet rinore, sportive, janë vetëm disa nga ngjarjet që Drejtoria për Kulturë, Rini dhe Sport ka organizuar gjatë vitit 2019. Nuk kanë mbetur anash as artistët e artit pamor, të cilët përmes shoqatës e artistëve figurativ me ekspozita të ndryshme kanë treguar se këto dhe rezultate tjera janë arritur falë punës së përkushtuar të artistëve, të cilët sot në këtë mbrojtje solemne do të ndërron me një njoje dhe çmime të tjera. Ju uroj suksese edhe më të madh në punën tuaj dhe në jetë. Të pas parasysh dua të falenderoj gjithë së cilin për juve, sepse pa angazhimin e juaj, asë na nuk do të kishme arritur sukseset të cilat kemi arritur në vitin 2019. Jo falenderit! Falenderit, drejtor. Kurse në vazhdem, do të ndjekim lirë pranit të përgatitur për të arriturat kulturore dhe sportive gjatë vitit 2019 të përgatitur nga ona e kësë televizion. Jeta kulturore në kohë.
Litis si pas Ismet Sejdiut, i cili u theq këtë sektor, është mjaft e pasur qoftë me manifestime apo festivalet të ndryshme dhe aktivitetet të tjera artistike dhe muzikore. E në vijim ju prezentojmë disa nga to të vitit 2019. Vitia dalot me manifestimin Flakadani i Karadaku që mbatë gjdo vetë, si pjesë e të cilit është edhe festivali mbar kombëtar i ansambleve dhe shoqërive kulturore artistike. Pra publikut në vit janë prezentuar mbi 10 shoqëri kulturore artistike dhe ansamble muzikore nga të gjitha trojet etnike. Ky event e bën për çdo vit vitin kryeqendër të kulturës mbar kombëtare. Rëndësi e veçantë është kushtuar edhe trashëgimisë kulturore, ku në ditën ndërkombëtare të trashëgimisë kulturore, fillimisht është mbajtur një tureze rëmbullakët me temë trashëgimia kulturore si vlerë dhe nxitja e zhvillimit të turizmit kulturor në komunën e Vitis. Pjesëmarrësit e kësaj tureze, por dhe qytetarë të tjerë, më pas kanë bërë një vizitë shtëpisë kullë e ndërtuar në vitin 1870 në fshatin Mjak dhe nga këto takime u kërkua që kjo komunë të angazhohet më shumë në ruajtjen e objekteve të trashëgimisë kulturore dhe vlerave tradicionale. Në muajin shkurt është mbajtur edhe konferenca shkencore Shkolla Shqipe në hapësirat shqiptare gjatë shekujve 16 dhe 20, ku kompetencat e tyre i paraqiten studiues nga Kosova, Shqipëria e Maqedonia e Veriut. E në kuadër të ditës botërore të librit në sallën e bibliotekës në Viti është mbajtur një manifestim, me që rast është folur për rëndësinë e librit, por dhe janë prezentuar esejet më të mira të nxënësve të shkollave fillore të komunës së Vitis. Në këtë manifestim është përëruar edhe këndi librave, donacion i Ministrisë së Kulturës. Me rastin e 1 qershori ditës së fëmijëve, në shtëpinë e kulturës është mbajtur një koncert për fëmijë. Kurse për ditën e mërgjimtarëve një kushti u mbajtë në aktivitete të ndryshme kulturore. Mërgjimtarët ishin të pranishëm në koncertin muzikor, në festivalin e muzikës për fëmijë Coverfest, në ekspozitën personale të artistës Shkurte Ramushi, kurse si në çdo vit tjetër në fshatin Stubull është mbajtur manifestimi tradicional kulturor e shkencor Takimet e Don Mikelit. Edicioni i kaluar pati në qendër figurën e madhe të peshkëve të shqiptar, Imzot Pjetër Bogdanit, ku është kujtuar 330 vjetori i kalimit të tij në Amshe. Në muajin qershor po ashtu janë përëruar dhe dy libra të autorve vitjas. Historiani Nazef Laçe kishte përëruar librin Qaushi i Smirës, kurse Farosh Regjepi dhe Jusuf Osmani promovuar monografin Slatina e Përmeana Moravës, ku kishin shkruar mbi historinë dhe veçoritë e këtij lokalitetit të Vitis. Ky sektor organizon edhe aktivitete nga arti pamor, ku mbahen ekspozita qoftë në mënyrë individuale ashtu dhe kolektive. Më 24 dhjetor, kori i qytetit ka mbajtur edhe një koncert festiv me rastin e festave të fund vitit në udhëheqjen e profesor Mustaf Lamallarit. Po ashtu, ansambli Kemajt Azizi ka mbajtur edhe koncertin e fund vitit, ku kanë performuar solist dhe valtar vitjas. Ana Morava e Gjilani janë të pasura me trashëgimi kulturore, e një prezentim i tilli këtij opusi i vlerave i vallëve të Karadakut u bën në emisionin Rënjë Tona të RTK-s, që realizua ka fundi viti 2019, ku qendra kulturore Ana Moravës me Selinë Viti paraqiti një program me këngë valle me motive kombëtare advetare. Solistët dhe valltarët prezentuan aktivitetet e tyre në qendrën kulturore Ana Morava e drejtuar nga Rianet Hetemi, një institucion që pëmbledh pranë vetës shumë talent të rinj të artit, muzikës dhe të vallës. Vitia dallohet edhe për aktivitetet sportive e rinore. Drejtoria përkatëse e drejtuar nga Milot Lala ka pasur në fokus përfshirjen e rinisë në aktivitetet të ndryshme rinore e sportive, duke mbështetur dhe organizuar 10 projekte e aktivitete gjatë vitit që lën pas. Në kuadër të manifestimit tradicional Flakadani Karadakut janë zhvilluar disa aktivitete sportive me karakter garuesi në futboll, ping-pong dhe në shah, me pjesëmarrës nga Kosova dhe jo vetëm. Për ta kremtuar 90 vjetorin e pavarësisë, Federata Atletike e Kosovës dhe Vitia më 5 shkort organizuan vrapimin e pavarësisë së Kosovës në rrugët e qytetit të Vitis. Në këtë vrapim morën pjesë mbi 200 garues të grup moshave të ndryshme nga Kosova dhe jashtë saj. Në muajt e parë të vitit që lan pas është shpërruar dhe stadiumi i futbollit Gursele Bajram Sulejmani në Sadovinë të Jerlive. Pjesë e përurimit të këtij projekti të ndërtimit të fushës timse të futbollit ishte edhe ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit Gojtim Kazhi, kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës Agim Aliu dhe kryetari i Komunës Sokol Haliti.
Po ashtu në ambientet e stadiumit në fshatin Sadovinë është mbajtur edhe panairi sportit 2019 në bashkëorganizim të Komitetit Olimpik të Kosovës dhe Drejtorisë për Kulturën dhe Sport në Viti. Këtu tha se Vitia është e përkushtuar të krijojë infrastrukturë dhe kushte më të mira për disiplina sportive të cilat janë aktive në këtë komunë. Në këtë panajër ndër të tjera klubët vitiase prezantuan programin e tyre dhe performuan para të pranëshmëve. Kurse në fshatin Beguc, këtu ku çdo vit shënohet ngjarja më e madhe sportive Dykorriku, e rolli Dekor doli fitues i turneut në futboll të vogël Dykorriku. Në edicionin e këtij turneu morën pjesë 54 ekipet, ndërsa finalen arritën dy ekipet më të suksesshme, Erolli Dekor dhe Restaurant Roi. Në ambientet e gjimnazit ku vendi legjës në viti për ndër të 4 kurrikulit të së pavarësisë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, u vu rekordi botëror nga Ake Magushi. Në zhoglim të topit në kokë dhe ndërim të fanelës për 152 herë. Drejtoria për Kulturën e dhe Sport në bashkëpunim me Shoqatën e Pedagogëve të Kulturës Fizike dhe Sporteve Shkollore, Gjimnazi Kuvendi Leçit dhe Shkollën e Mesme Profesionale Jenuzin Ullau, me rastin e aktiviteteve Java Evropiane e Sportit, zhvilluan ndeshje në mes dy ekipeve të futbollit të femrave. Fitues doli ekipi i Gjimnazit me rezultat 4-0. Në përvjetorin 20 jubilar të heroit Baftia Gjiu Kajoldi, Drejtoria për Kulturën e dhe Sport në bashkëpunim me Klubin e Motoristëve Kastriotët nga Ferizaj dhe Klubin e Motoristëve Motogrup nga Vitia, kanë organizuar shtektimi motocikleta nga Vitia në Pashtreg dhe Anasjeltas tek lapidari të shmorve të Liris. Po ashtu në përvitorin 20 jubilar të rinjës të dëshmorit Mehdi Korani në betejën e Kosharës, në ndërin të dëshmorit organizuar shtektimi bicikleta nga Poshirani deri në Koshare. Shtektimi organizuar nga Këshilli Organizativi Poshiranit në mbështetje të institucioneve komunale të Vitis. Vitia po ashtu ka organizuar edhe koncertin festiv me rastin e ditës së falënderimeve amerikane, me rast edhe është shtruar një darkë me ushqime tradicionale. Në ditën e falënderimeve në kuadër të aktiviteteve të përbashkëta është zhvilluar edhe ndeshja miqësore në basketboll mes klubit futbollistik Vitia dhe Kforit. Sa përket shënimit të ditëve ndërkombëtare, DKRS pati edhe një aktivitet edhe për ditën ndërkombëtare të paqes, kur përmes një trizë me aktorët lokal u diskutua për tolerancën fetare, ku tha se Vitia është shembulli bashkëtesës ndërfetare. Këto janë vetëm disa nga aktivitetet të ndryshme të shumta që e kanë shoqëruar këtë komunë vitin e kaluar në jetën kulturore e sportive. Kurse në vërdin, fillojmë me dhërën e falenderimeve dhe mirë njojë për laureatët e vitit 2019. Për paracitit të sukseshme në fushën e arteve skenike nga brezi i ri, Gjorinda Abazi.
me ftoj drejtorin e drejtorisë për të nda një njohjet, gjithashtu ftoj për pasuesit e drejtorisë nga komuna Frizoj, vinë për të nda një njohjet. Nga pushartit shkruar, ftoj në zilkasin, vinë të nda një njohjet. Pashtu drejtorin që e sinoni gjithashtu. Dhe pashtu e me ndarin e pëndërive. Gjithashtu e sa rëndë gjemani fëtej për të nda minuet për fushën e artit pëmur. Për paracit e pashtu dhe fushën artë skenike nga Breziri, Shkurtesa Lëtfiu. Pashtu për kontribut dhe paracit e të dënjit peqme në fushën artë skenike, ftoj Anisa Hasani që të marrë minjurë. Për kontribut dhe parësit e të dini teshme, nga fusha e artit muzikor, Argjenda Lamalaj. Parësit e dini toze, në sken nga fusha artit muzikor, Erta Ramadan. Falenderim Reze dhe Ardita Ismon. Gjithashtu për bashkëpunim ka falenderim dhe zyra informim. Për bashkëpunim në aktivitete kulturore nga shoqëria civile Meliate Osmani. Falenderim për kontributin e dhënë ndër vite dhe paraqitje skenike në aktivitete kulturore Sadri Rezeti. Për bashkëpunim dhe kontribut në zhvillimin e kulturës për vitin 2019, shoqata kulturore Tingulli Fest, falenderim. Për angazhim dhe kontribut në zhvillimin e aktivitetet kulturore Arsim Abazi. Kontributin e dhënë ndër vite me pjesëmarrjen në aktivitete kulturore Alban Zuka. Falenderim për kontributin e dhënë ndër vite me pjesëmarrjen në aktivitete kulturore Mustaf Hamiti. Po ashtë të falenderim shkon edhe për Arsim Bislimin. Shemsedin Ajetin.
për kontributin e dhënë ndër viteve për pjesëmarrje në aktivitete kulturore Adnan Zenoni. Për kontributin e dhënë gjatë viteve dhe veçanti gjatë vitit 2019 në mbështetje të aktivitetet kulturore, zotëri Sami Piraj, zyrtari i lartë i Ministrisë për Kulturën dhe Sport. Për kontributin e dhënë gjatë vitit 2019 në mbështetje të aktivitetet kulturore, zotëri Alban Morina, koordinatori i projektit UNDP CVD Kosovo. Falenderim për bashkëpunim me fushën e artit të shkruar, Katrin Lohaj Azim. Dikush të ka shqesata shkëntarën? Falenderim për bashkëpunim në fushën e artit pavor, Saranda Xhemal. Falenderim për bashkëpunim dhe kontributin në zhvillimin e kulturës për vitin 2019, Shoqata Kulturore Dom Mikel Tarabullis. Po ashtu falenderim Shoqata Shkrimtarëve Legal Vitit. Gjithashtu falenderim për bashkëpunim OEC Kori Qytetit Vitit. Falenderim po ashtu Teatri Qytetit Vitit. Falenderim po ashtu ansambli këngë dhe valla Vitia. Shoqata Kulturore Artistike Elës Ramadani. Trupa Vokale Profesionale Apet. Plus. Shoqata Artistike dhe Figurative Gurset Sulejmani. Ansambli i këngëve dhe valleve Kemal Azizi. Shpresa e vitit 2019, me njohje Alen Zenova. Me njohje Erza Sulejmani, seriali Osa Mirë, pasitje të sukseshme nga prizimi. Mirë njohje post-mortem, profesor Ferbe Zeciri për kontributin e dhënë
dhe parësit e të dinit tjerës me ndërvitin. Mirë njohje post-mortem, Abdyl Rama, për mbështetje të aktivitetet kulturore në dërvite, të legus i APVB Dasma Përgjëran. Mirë njohje post-mortem. Eshtref Osmani për parasitje të dinitetshme në fushën artë muzikorë ndërvite. Çmimi karrierës. Profesor Musa Sadiku nga fusha e artit pamorë. Çmimi për vepër jetësore Ramadan Mosliu, shkrimtar dhe publicist. Mirë njohje Shkurte Ramushi, artiste dhe daluar e artit pamor. Kurse tani filloj me nominimet për artistin. Kriterët kryesore për vlerësimin e artistëve të nominuar dhe ansambleve të dalluar për vitin 2019 kanë qenë për paraqitje dinitoze para publikut vendor, atij kombëtar dhe ndërkombëtar. Kurse juria ka qenë e përbërë prej 7 anëtarëve në këtë përbërje. Sami Piraj, kryetar, Saronda Gjemali, antare nga fusha artit pamor, Mustafa Jamalari, po ashtu nga fusha artit muzikor, Shqeqëri Alja Baku, klubi gazetarve, Meliatës Mali, Shëzia Civile, Katrin Lohaj Azeli, nga fusha artit të shkruar, dhe Abdilu Thiu, nga fusha arteve skenik. Për të tyrë, ose ta kanë votuar në formularët, për artistin e vitit nga 1 deri në 5 pikë, gjithashtu për ansamblin e vitit nga 1 deri në 5 pikë. Kurse të nominuara prej ansambleve kanë qenë Shoqëria Kulturalistike Jonas Ramadani Smir, ansambli këngëve dhe valleve Kemal Azizi dhe Qendra Kulturore Ana Morava. Vlerësimi i juris, ansambli më i mirë i vitit 2019 është Qendra Kulturore Ana Morava. Për artistët e vitit 2019 kanë qenë të nominuar Reze dhe Ardita Ismoli nga Shoqëria Kulturore Artistike Jonas Ramadani, Erta
Ramadori nga ansambli i këngëve dhe valleve Kemal Azizi, Shkurte Ramushi nga Arti Pamor dhe Merita Saiti nga Centra Kulturore. Kurse vlerësimi juris, artisti i vitit 2019 Merita Saiti. Kurse tani flas kolegen Sadie Dauti që të shpëntoj për lexuesin e dalluar të vitit 2019. Minjohet dhe fëndri. Shfrytëzoj rastin që në pikat e shkurta të prezantoj një përmbledhje të punës dhe aktiviteteve gjatë vitit që lëmpasën në bibliotekën publike komunale. Përveç punës së bashkëpunueshme për pasurinë e sektorëve të bibliotekës, për punimit dhe klasifikimit të materialit bibliotekor dhe shërbimit të qytetarëve të gjitha moshave, nxënësve, studentëve dhe dashamirëve të librit, Biblioteka Publike Komunale ka zhvilluar gjithë aktivitetet tjera për të ofruar kushe dhe shërbime cilësore. Si parim kryesor i bibliotekës është pasurimi i fondit libror dhe në këtë drejtim kemi bërë të mundur që çdo vit përmes aplikimit të projekteve të përfitojmë mjete dhe fond për bibliotekën komunale. Përmes këtyre projekteve, fondi i bibliotekës u pasurua me 800 libra, të cilat përpunohen dhe shpërndane në për sektor si pas moshës dhe kërkesave të lëgjuzre. Rol të veçant në këtë vit ka pasur aktiviteti për shënimin e ditës botërore të librit, duke përfshi aktivitetet të ndryshme si që janë. Gjegjërata kushtuar e librit nga autor të ndryshëm, për zgjedhja e se dhe më të mira të shkruara në nxënësit të shkollave fillore të komunën Sol, për zgjedhja e lexuesve të dalluar nga gjitha shkollat fillore të vitit, dhurimi nga një libër për secilin nxënës të shkollave fillore dhe ndarja e çmimeve për eset më të mira për tri vendet e para. Qëllimi i këtij aktiviteti ka qenë që qytetarët të jetë sa më informuar të këtë çështje në bibliotekë, pavarësisht moshës, gjinisë, racës apo fesë, për të frymzuar dhe motivuar të rinj për të qenë sa më afër librit. Ky aktivitet është vlerësuar dhe mirëpritur nga nxënësit, mësimdhënësit dhe dashamirët e librit. Ndërsa, në kuadër të këtij aktiviteti, në hollin e bibliotekës kemi vendosur një vitrinë për ekspozimin e titujve të autorëve të vendingjes, të cilët kontribuojnë vazhdimisht në udhëtimin e botimeve të tyre. Ku tani më kanë edhe vitrinën e tyre për ekspozimin e librave. Në emër të drejtorisë dhe stafit, falenderoj gjithë ata që kontribuan në pasurimin e fondit libror dhe në shënimin e aktiviteteve në bibliotekë. Falenderoj Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Bibliotekën Kombëtare të Kosovës, autorët e vendvindjes dhe autorët e vendve tjera. Andaj, krejt për fund të këtij aktiviteti përmbylljes, shfrytëzoj rastin që edhe këtë vit të bëjmë ndarjen e minjojeve për lexuesit e përzgjedhur të bibliotekës. Lexuesit e përzgjedhur janë nga sektorët dhe degët e bibliotekës. Lexues i dalluar nga sektori i të vegjërve është Magbule Islami. Ftoj profesorin Zymer Haliti të ndoj të minjojeve. Lezusi daluan nga sektori për të rritur, kemi studentën në fakultetin e mjekësis Lulzime Zymeri. Ftojmë autorin Gjevat Emurdoqë të bëjnë dojnë e minjojës për lezusën tonë.
kërkuar nga dreka e bibliotekës në Kozhëran është Klea Pira, ftoj me librari i Zjadin Pira që të ndajnë me njënën. Lexuesi dalluar nga deka e bibliotekës në Slatin të Epërme është Aldrina Abozi. Ftojmë drejtorin e kulturës Milot Lollan që të bën këtë ndarje. Mirë të libri që kanë plëkontu bibliotekën tonë, uroj suksese, shëndet dhe suksese të më të kjeshme. Faleminderit për vëmendje. Se dhe vazhdim fjallin e pasporte, atërë këta e mërshazeni që të ndaj falenderimit dhe mirë njojt për të në mirë njojt në fushën e sportit për vitin 2019. Atëherë faleminderit për gjithë juve që keni gjetë kohë dhe jeni së bashku me ne për të qenuar një fundvit të vitit 2019. Patjetër që gjithë ju që keni dhënë një kontribut madhështor në mbarvajtjen e aktiviteteve të vitit 2019, jeni në mesin tonë edhe në pamundësi që gjithë ata të jenë këtu në mesin tonë, ne kemi përzgjedhur një grup apo individ të caktuar të cilët janë më meritor dhe natyrisht në këtë kuptim ne mendojmë që këtë vit mund të shënojmë me një pasionim mjaft të mirë të aktivitetet që ne më kemi zhvilluar. Fillimisht, të përshëndes të gjithë pranishmit dhe natyrisht mund të them që këtë vit ka qenë një sukses i jashtëzakonshëm në kuptimin e shtimit të aktiviteteve sportive, po saqërisht në shtimin e klubeve sportive të cilët janë begatuar me mjaft sukses. Pra, unë nuk dhe publiko dhe të tëjni përfajsus nga këtori Amerikanë që të nashasjojnë përndarjen e shpërdimeve, e pëtëjnë përfajsusin e këtori. Desh Zëvëndës Ministrin, që është mesin tonë në gjatë asomi, në gjatë tutëm e mëni. Është nësi e veçanë që sot kemë një regjisor filmash, një personalitet të jashtë zakonë shumë, mesin tonë, pa tjetër që të gjithë të njeni regjisorin e serialit familjes më bërën e Fatos Berisha. Në duar të kipje lutëm, Fatos është ndërë dhe kërësia jonë që është mesin tonë. Po, shoshërit të Fatosit është edhe një personalitet tjetër, mjaftë i rralë tash po thamë kushimisht në viti, është Sot Berisha. Përftoj, Sot, për dje kësa i rallë dhe vëllohet dikush, fatu si gjithësësi. Sot është, ljutën. është nësi që përkjeri. Këtu kemë
kemi edhe një punëtor të madh sportiv, i cili ndër vite ka dhënë një kontribut veçantë. Është fjala për profesor Hasan Asarin, i cili është turnesin tonë dhe shtojmë që bashkë me ne të ndajmë një. Profesor Hasan. Ne pëndojmë falenderimet për klubet sportive, ma ndajtë për shkojmë me rova zi si pas ranglistët të tine ne kemi bërë. Klubi futbolit Vllaznia nga Pozhërani, tojnë përfaqësuesi. Të Vitia, klubi futbolit. Rita, është ai kush? Hajde. Natyrisht që klubi futbolit ka edhe veteranët e Vitijes. Sigurisht që dikush është duke ta luçi. Njëri prej veteranëve apo dikush përfaqësues nga klubi veteranëve të futbollit Vitia. Hajde ma bia. Tani në radhë është klubi që ka një histori të jashtëzakonshme e që është rikthy pas disa viteve. Fjala është për klubin e futbollit Uniteti. E ftojmë përfaqësuesin. Në vazhdim kemi edhe veteranët e Unitetit. Klubi i futsalit për rezultatet e jashtëzakonshme këtë vit. Vendi i dytë me pretendim për vendin e parë në Ligën e Federatës së Futbollit të Kosovës. Në vazhdim, është klubi që pretendon dhe klub regional i cili ka një rezultat të jashtëzakonshëm. Fjala është për klubin e gjimnastikës Halil Ali Dema. Suksese dhe rezultatet të mëdha, natyrisht që është klubi i Shaurit, me organizime të ndryshme në nivelin kombëtar dhe gjithkombëtar. Vazhdim kemi edhe klubin e ping-pongit për rezultatet e jashtëzakonshme në Ligën e Federatës së Ping-pongit. Klubi Shqetarijës në Moroka, e Koran. Diko është për klubi? Ha.
klubi basketbollit Vitia. A kemi dikon klubi? E atëre kemi një risi, pra tash klubi një ri, klubi futbolit të femra, i cilja është i vetëmi klub, klubi presingu. Një duar të rëpike që është një gjallë një klubi femra ma në fund të me komunit në të. Në vazhdim kemi dhe dy shkolla të jashtëzakonshme që këtë vetë kanë bërë një punë të jashtëzakonshme. Tani është fjalla për shkollën e futbollit Presingu që ka bërë një punë të jashtëzakonshme. Shkolla e futbollit Kosova Viti, një shkollë e jashtëzakonshme të cilën kanë bërë një rezultat mjaft të madh. Shoqata e pedagogëve të kulturës fizike ka rezultate të jashtëzakonshme në nivelin kombëtar, natyrisht për disa vende. Është vështirë me përmbledh gjitha aktivitetet të cilat i ka zhvilluar dhe ka fituar një seri të madhe të çmimeve në nivel vendi. Pra, e ftojmë përfaqësuesin e shoqatës pedagogëve të kulturës fizike. Veçanta, natyrisht që vjetë për çdo uaj si vikend, kemi parë diçka për jashtëzakonshme. Fjallë është për klubin e motorist dhe motocross Vitia. Kemi edhe një klub të motorist dhe nga Vitia, pra është klubi i motogrup Vitia. Motoristat, pjesa e dytë, sportistat. Jetoni së të kemë më në fund klubin e motoristave, klubin e motoristave ka si otë nga Ferizoj. Kështë është në kush? Qupera. Po. Në vazhdim i kem edhe dy minjohje për shpresat e komunës e Vitijes me që rast në kanë bërë që këtë vit jenë mjaftë krenor me rezultatet të tyre në mosh mjaftë të rej. Pra, fjalla është për një futboliste të rej e klubit të futbolit të femrave, Melinda Zefi. E në vazhdim e kemi gjimnazistë të jashtëzakonshme. Kush ka besu që mbrana këti viti do të bën këtë publikun për veti dhe do të ngritë shpesh eruacione dhe të ngritë gjithë atë mos njerëzve në kompë. Pra një vajzë shumë simpatike, shumë e re e cilën e ka blënë mbres të jashtëzakonshme dhe natyrisht është shpresa e vitit. Për ne në të armën, fjallë është për Arbesa Hyseni. Arbesa.
e punë medjave është gjë më e rëndësishme, po kush bën promovimin e aktiviteteve, qoftë kulturë, sport apo aktivitete të ndryshme, gazetarët janë ata të cilët natyrisht e bëjnë promovimin e punës të cilën ne e zhvillojmë. Dhe këtë pikë veshtrim, njeriu i cili më shumë të jep një kontribut komunën e Vitijës është Aziz Zuka. Aziz. Kemë edhe një dritore të mediumit publik në komunën e Vitijës, i cili vazhdimisht na pasqyron aktivitetet tona. Pra fjala është për Plus Televizion, i cili është në mesin tonë edhe sot duke përcjellë aktivitetet. Mesin tonë është edhe një gazetar që ka dhënë një kontribut të veçantë një kohë të gjatë, pra qoftë në mediumin lokal, po edhe para se me fillu me medium vetin, edhe në çdo aspekt ku do që është kërku një informator, edhe para luftës edhe mas luftës ishte në vendin e ngjarjes. Pra është fjala për drejtorin e klubit të gazetarëve të komunës së Vitijës, Shqeri Hala Boku. Gazetari tjetër, cili zakonisht ne mbi ti e shohim shpesh në edicionet qendrore të lajmeve, dhe në moderim ma te për komunën e Vitijës, pro fjolla është për të Teksaliun. Në vazhdim, kemë mirë njohjet për Ministrinë e Kulturës, Rinisë, Sportit për Bashkëpunim dhe Mbështetje të Projekteve të Rinisë. A është dikush për Ministrisë? Jo. Federata Atletikës Kosovës? Kanavi. Atëherë, në mbështetje të aktiviteteve tona sportive, pa dyshim që është ekipi mjekësor i cili ka dhënë një kontribut të veçantë. Fjala është për qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Për një bashkëpunim të veçantë në fushat e ndryshme të sportit dhe rinies. Pra, është minjoje e veçantë për forin e rëmti nga Bon Stili. Ose e të nërë... Ose e të nërë... Ose e të nërë... Qeshen e sigurijës gjithmonë është për kujdesë policia e Kosovës. Nëftojmë që ta pranojmë një një. Në vazhdim kemë edhe një monetare nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës, e cila është vendosur në komunën e Vitijës për t'i ndihmuar organizatat e qeveritare dhe grupet e ndryshme të interesit.
Fjala është për përfaqësuesin e korpusit paqes, Allen Bradeson. Për mbështetjen e projekteve rinore, natyrisht që këtu kemë edhe një organizatë ndërkombëtare, në fakt vendore, është Caritas Kosova, që i mbështet programet rinore. Dorontina. Përfaqësues të kësaj ditë me programet rinore, nuk është Mimoza, Mimoza Mirosh. UNDP, programi rinor, Rilab, edhe këto e kanë thonë se nuk kanë zbinë. Atëherë, për një punë vullnetare, për një angazhim të jashtëzakonshëm vjetor, tani më është bërë këtu si një emër i njohur, ku shkon në Sabije vitin e kaluar, edhe këtë vit përsëri vullnetare vitit të Sabije të tij. Për zhvillimin e sportit natyrisht që kanë kontribuar shumë njerëz, mirë po një kontribut të veçantë në fushën e voleybollit dhe gjitha aktivitetet qoftë kulturore, qoftë sportive, është Hyseni Beri. Hyseni është tu. Të sosh Hyseni, është Suzana. Hyseni. Në rrëllë është Agi Magushi, Guinness World Record, rekord në një botëror. Agimi ka dërë thyri në disa rekordeve këtë vitë, ndaj të në të kanë e minu. Mesin tonë është e një referi Superligës, Granet Halili. Zakonisht, gjithmonë kemi pasë sulmu se lejtarë të ndryshëm, mirë po për tjerë një vetë të reprezentacionit është kjera e por që kemi dhe Don Rezepi. Kjo është pjesa e ditës reprezentues dhe të Kosovës dhe në mesin tonë këtojmë lumëturi e Romën, lumëturia
është qëjtore me pistolet. Fadili Roma. Edhe Urota Roma, nikësisht. Në vazhdim, pro, kem edhe shqiptarin i cili veç sa ka rrit edhe një norm olimpike në Gjermani, pro është sportisti që ka një karrierë të veçantë. Trilion Ibrahimi. Postmortem Ibrahim Sepedini, gazetar. Postmortem, Shinasi Berisha. Është edhe një postmortem Feris Bira. Pa mirë, atëra të zyra, i bjerë. Tani veç jemi në finalin e çmimeve kryesore, drejtoria është tu, Miloti. Punëtori sportiv, e tregova pak më herët që ka pas një rezultat jashtëzakonshëm këtë vit me shoqatën e pedagogëve të kulturës fizike. Pra një varg i madh i aktivitetës të cilën është rri në nivel vendi. Pra kjo lëmë është për Milot Azirin, punëtori sportiv i vitit 2019. Trajneri më i suksesshëm këtë vit, veçanse se kemi pas 16 klube e 2 shkolla, është rendit Enver Halili. Sportisti vitit. Kapiteni klubit futbolit Vitia, një karrierë mjaft të gjatë, një njeri që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, fjala është për Ridvan Eminin. Të Ridvan Kjusëm.
dhe atë kemi fond të kemi edhe të nominuarin në fakt të përzgjedhur për vepër jetësore. Pra, para se me zbulu emrin, u juftoj që ta ndjekni një videoklip diku në kohë 1 minutë e 3-4 sekonda për të parë se kush është personi. Pelota është enigmatike pak derisa ta shohim videoklipin e mandej veç e ftojmë për shpërblimin. Pra, të shohim një videoklip 1 minutë. E diçka është gjoj shumë interesante, ka materialet nga viti 1997 dhe kanë dhejë. E tash të shohim një material të shkurë. Kulturore në komunën e Vitis si pas ismet se diut. Në besoj që nuk është problem me ditë pas të kush është. I shkëtita dhe në gjarje vitit 1997, një ndjoj futboli, mes unitetit dhe klubit futbolit Gjiloni, rezultati ishte 2-1. Dhe aty ka qenë trajner Ameti, dhe naturisht ajo pjesa më interesante që është shkoqita dhe gjeta Fal Artonit i klubit futbolit Uniteti dhe është i knasësi e veçant kur para 23 vite shefim një video material edhe lojtarët cilët ishin atëherë në top 4 dhe naturisht sot janë mesin tonë. Po i shoh këtu një pjesë begit mëdhe edhe Alushin edhe të tjerët, naturisht që është një knasësi e veçant. Pra, për një shpërblim të tillë, për një minutë të tillë, për vepër jetësore, ftojmë Ahmet Hasanin ta pranoj. Të cilat nuk ka dhëdhën të sportit në përgjësi. Disë të juroj që Departamenti i Sportit të vazhdoj me ritmin e madhë në zhvillimin e degve sportive me gjithë punën dhe përkushtimin e jashtëzakonshëm. Të ndërnuar të prenëshëm. Kam knasin e veçantë që sot sektori i sportit ndër vite
me një përkushtim të madh, vlerëson punën e gjeneratorëve të para profesionale në ndërtimin e degëve sportive në komunën e Vitis. Jam i nderuar që sot mundos mimi mirënjohës për veprën jetësore dhe jam në mesin e personalitetet më të veçanta të komunës së Vitis. Që nga referi ndërkombëtar i futbollit që na si Berisha e këndej, të dashur mësafir personalisht edhe para diplomimit tim në Universitetin e Sarajevës, kam filluar punën profesionale në këtë degë. Zhvillimin e sportit në komunën e Vitis e më vonë edhe si pedagog i shkollës së mesme të vitit 75-76 në fillim në Frizaj, pastaj 81-94 në Vitis, komunën e Vitis, dhe 95-2000 në Universitetin e Prishtinës. Regjistrimi i sukseseve në klubet me të cilat në veçantëri kam punuar në futboll dhe në një pjesë në voleybol, personalisht jam falënderues të gjithë klubeve sportive dhe sportistëve me të cilat kam punuar në arritjen e rezultateve në Viti dhe në qytetin e Frizaj, të niveleve të larta të vendit tonë. Njëkohësisht falenderoj familjen time dhe bashkëpunëtorët e mi, pa të cilët kjo rezultat nuk dhe të vente. Falenderim për mi njohje ndaj punës time shumë vjeçare në pushën e sportit dhe arsimit dhe edukimit të gjeneratave të ndryshme të serive në këto dy qytete, në Frizaj dhe Viti, me gjithë respektin personal. Amin. Në vazhdim, klubi futbollit Uniteti ka shprehur gatishmërinë për disa shpërblime për profesorin Ahmet Hasani. Arton. Një fotot për bashkë, Rizvonin, në verin. Faleminderit gjithë dhe për vëmendjen, për punën, për përkushtimin, juve ju boft mirë Dorka, dhe naturisht pas Dorkës kemi disa pika muzikore, kështu që tani ju boft mirë Dorka.